E ti më po. Ki e ti se më një me vezë të zira të tjera dhe me ujë. Jo. E, te që te ki, ja ke futur këti o maskara? Ha? Jo. Valeri këto tani. Po ti qesh, ti ja ke futur edhe mba nerë. Po se që pare qena. Ha se e gjetëm se no. O Seno! Hajde, hajde. Hajde pak tu, hajde. Urgjent. Nuk më intereson çaj e sot. Hajde pak tu, hajde. Detektiv, Ilir, jem, jo vlla, jem, jem komisariat nuk ka asnjë punë. Ulu dhe ti zotri. Detektiv Ilir Vrenozi. Bulovi. Ka kapur tentativën e bajames thjesht. Jo, jo. E dinte që qenë vezët me, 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 me udhra, po ne do O fund aty. tema, në dhomë nuk rrihet se vjen shumë erë. Bash patate, bash shumë erë. Hidhe pyetja, mban era vezë. Pasta. Po e prit. Po mirë. Deri shkurt do valla. Atentatori ta zbuloi Ilir Vrenozi. Ky Unë është thjesht atentatori? urgjent. Ai është atentatori. Kështu që Vetët ky ka vënë edhe Ti vend atë po do. Thot, të uroj, thot që nuk i vura me thot mund, thot, i lash vetëm vezë dhe udhra. Pse i vend atë? E tha do flen sallon se vjen erë të keqe dhe. Burr pa Nuk ka gjeme. Pak nivel ka ai. E pse bën magji ti kështu? Ilir, ai dën me salsa di pomodoro, ai dën me pesto. Pesto është ajo e gjelbërta. Me çfarë Sa do bukur e të mban Janë ti akullore bën me.